Përshëndetje, Çeshia. Janë Çeshia. Shëma. Afër, më afër, më afër, më afër, më afër, era mirë, Çeshia. Ka provoj, ka, Çeshia, Çeshia. Te Çeshia, te Çeshia. Era. A ti afrem afër. Ti afrem afër. Op, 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 op. O, kush ka i bë? Në të atë edhe një ide. Një ide ta të tregoj Çeshiat. Ja. Ja Çeshiat. Edhe në Çeshiat. Pra, kjo është diçka që nuk e kemi, janë të raste të momenteve, xhirimeve, regjiave të mia që vinë, që reflektojnë, bëjnë kënaqësinë, bëjnë humorin, e bëjnë të gjitha atë ju që kërkojnë. Mirë se vini mendimet tuaja, komentet tuaja. Çka mund të bëjmë për Çeshia, kujt do t'jap të Çeshia? Të Çeshia do t'jap dikuj, por janë të sekrete. Nuk dihet se kush do t'i ketë fat të Çeshia. E, kjo janë surpriza ime për vitin 2025. Pranvera dhe Çeshia, era, era i bardhë të Çeshiat, era i bardhë të mendimet dhe këto që janë të incizuara në memorien time në kanalet e mia, pra kaloni mirë me Çeshia, ja. E di që shmë më më afër, më e kam bjerë dikon të kjo që Çeshia, kaloni bukur.